Nga një janari. Termi 20 nëntor. Pra, këtë vit. Vetëm këtë vit. Deri sot. Dhe ne nuk vim, kemi shumë pyetje për rjetorin. Deri dje, janë shpenzuar 430 milion euro blerje energjie. Është një shifër e frikshme. Por për të ardhur tek problemi që ngritën të dy gazetarët, të cilëve vërtet i falenderohen për edhe për rrezikun që marrin dy vete për raportime të tilla. Nëse nuk do ketë shkarkime nga tunelet e shkarkimit, vetëm për të ulë nivelin, kompania do duhet të mbajë në punë 5 gjeneratorë që ka Vaudejës dhe 4 gjeneratorë që ka Komani. Vetëm me këto, ne arrim mbi 1100, ndoshta edhe 1200 metër kub në sekond, e cila është lajmi i keq për ato që janë poshtë. Pra da, edhe nëse ti mbyll tunelin... Ju po thoni edhe vendosja në punë, me kapacitet plot, Koma edhe Vaudejës, krijon përmbytje poshtë? Absolutisht. Në këtë situatë që është sot, që kanalet e para janë të mbushme të gjitha, lumen nuk të rreqin, drini ndeshet me një bund të ngritur, të gjitha këto janë problematike dhe prandaj thash që i vlerësoj për raportimin e sakt që dhanë. U hap apo nuk u hap porta e digës, edhe vendosja në punë me kapacitet plot e dy hidrocentraleve përmbytje shkakton poshtë. Pra, edhe që të optimizohej dhe mos kishte përmbytje, do të ishte më mirë që ditët e para edhe energjia e importit të shkonte dëm, ne të prodhonim që të thithim sa më shumë dhe të prisim shkarkimet. Pra, do të fillonin prodhimin me kapacitet plot shumë përpara. Shumë më përpara që të kishte tolerancë për shkarkimet e ujërave kur të mos bante më diga, por jo të shkarkojmë më përpara. Ne preferuam të shkarkonim me qënëse kishim një kontrat importi dhe me qënëse duhet ja blim pashtu edhe hidrocentraleve të vigjil privat energjin, që e ka për detyr tashmë kesh, me qënëse kesh është ngarkuar me prodhimin, me prodhimin dhe me blerjet e energjis, dhe pikërisht për këtë, kesh preferoj që të shkarkon të ujim, por në fakt të shkarkimi nuk është vetëm të themi element financiar dhe biznes i keshit, i korporatës, që unë kam blerë energjinë dhe më mirë po hap portat po shkarkoj, por duhet jetë edhe përgjegjësi ndaj pjesës e qytetarëve të cilët rrezikojnë përmbytjen. Pra, sa më shumë të tolerosh shkarkimet, aq më mirë është edhe të dalësh ikë ikë të themi me çështjen e kostove për sigurimin e energjisë elektrike, qoftë ato të prodhimit, qoftë të importit. Për të gjithë ne, nëse më lejon vetëm ndryshim. Duhet të jemi mirënjohës, shpirtit si përmarës të atyre investitorve që ndërtuan ato hidrocentralet e vogla. Kuptohet edhe vizionit politik të liderit kohës, sot ato, me çmimin që i shesin shtetit shqiptar, 8.5 lek kilovati, nëse shteti do të detyrohej të blinte në treg gjithsasinë e prodhuar për tyre, nëse nuk do ishin ndërtu, do ishin 250 milion euro më shumë. Janë 250 milion euro që janë kursyer nga arka e popullit shqiptar. Po, ka patur edhe shpenzime në periudha kur kanë qenë vite të mirë.